Situatë rënduar pa 120 metër rrugore Qafanës dhe pikës doganore pasi rreshtet e detyra të borës, por edhe era ka bërë që rruga të bllokohet pasi traqësia e borës aty ka arritur deri në 1.5 metër. Ndërkohë që policia nuk lejon asnjë automjet të udhëtojnë, por edhe përpasimet e kanë pamundur të ndërhyjnë për të zhbllokuar këtë rrugë. Nga ana tjetër, bëhet apel që askush të mos qarkullojë pa zinxhira apo me goma dimërore. Situata është e agravuar në segmentin rrugor po Gradec Qafan, ku nuk është marrë asnjë mas për pastrimin apo kriposin e këtij segmenti rrugor, duke bërë të vështirë qarkullimin e automjeteve.